tha se Jimmy e la për të, reagon Stella dhe zbulon lojën që po bëjnë bashk me Gilbertën. Çifti që u krijuat brenda emisionit ka qenë Stella dhe Jimmy, por një çift i cili nuk i rezistoi kohës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi Jimmy dhe Lindita kishin të dy një tërheqje ndaj njëri tjetrit, por që nuk e shfaqën dhe nuk e vërtetuan kur këtë gjë se ata të dy pëlqeheshin vërtet. Pas përfundimit dhe pas daljes nga programi çift, Jimmy bashkë me Stellën të dy së bashku si një çift i lumtur, nuk patën shumë marrëdhënie të gjata së bashku. Pasi ajo marrëdhënie u ndërpre në mes, dhe për këtë shkak thuhet se ka qenë Lindita. Pasi ajo, me bindje të plot, ka thënë që Jimmy e ka lënë Stellën vetëm për Linditën, pasi siç dihet, ai në program dhe Lindita së bashku kishin një pëlqim për njëri tjetrin. Por në këtë mes ka hyrë edhe Gilberta. Stella ka zbuluar lojën që ata kanë bërë së bashku duke e lënë atë shumë keq të ndihet brenda programit. Gilberta bashkë me Linditën të dyja së bashku kanë dashur që Jimmy të mos jetë më bashkë me Stellën dhe këtë e arritën më së miri duke ngritur kurthe dhe duke bërë që ata të dy të mos jenë më një çift së bashku. Por se me kë është realisht Jimmy pas ndarjes nga Stella, këtë nuk dim ta themi, është me Linditën apo Gilbertën pasi të tre nuk janë ndjerë më përsa i përket kësaj çështje, e kanë quajtur të mbyllur që me përfundimin e programit.